Një fraksion i përbër nga një grup antarësh i VMRO DPMNE-s të udhëhequr nga ish-ministri i brendshëm Oliver Antonov paralajmëruan iniciativë për heqjen e Hristian Miskoskit nga pozita e liderit dhe revitalizim demokratik të partisë. Antonov tha se Miskoski është i harxuar politikisht edhe në udhëhequjen e tij për 5 vite, partia nuk ka marrë pjesë në ndonjë proces dhe nuk ka mbrojtur ndonjë interes nacional. Javën i otvoren povik do gospodinot Mickoski da si dade ostavka. Thiri e hapur dhe publike drejtuar Mickoski që të jap dorëheqjen nga pozicioni i tij. Kryetari i VMRO DPMNE-s dhe me atë, të hapet rruga të realizojnë reformat të domosdoshme në VMRO DPMNE dhe partia të kthehet përsëri në piedestal si parti demokratike normale dhe jo si simboli dekadencës politike. Mickoski nuk ka dashur të komentoj iniciativën e Antonovit duke thënë se çdo ditë njerëz të tillë dëshirojnë ta heqin nga pozita. Ne mund të kemi të thënë se VMRO DPMNE ima fraksion, inače. Nuk mund të them se në VMRO DPMNE ka fraksion. Përndryshe, njerëz të tillë mua mandërojnë 4 vite çdo ditë, ndërsa VMRO DPMNE është gjithnjëherë më e fortë, më unifikuar, më kohezive. Dhe ashtu do të jetë edhe në zgjedhjet e ardhshme të parakoshme parlamentare, me fitore bindëse. Për atë, nuk kam çfarë të humbas kohën tuaj të komentoj. Kjo nuk është hera e parë që grupe brenda VMRO DPMNE-s shprehin paknaqësinë ndaj Mickoskit dhe kërkojnë dorëheqjen e tij nga pozita e liderit. Një kërkesë të tillë ka pasur edhe para 2 viteve nga një grup i përbër nga figura të shuara partiake, mes të cilave edhe Ivica Koneski, Nikola Todorov, Nikola Poposki dhe Sasho Mjalkov.